Një mik i programit më thot dilema e madhe e demokratëve është të votojnë Belindin e Berishës apo Dajtin e Nokës. A janë bashkë Noka dhe Berisha? Këto janë ironi tani që i prodhon paradoksi politik në cilin jetojmë. Kështu që përsa kohë jetojmë me këtë lloj paradoksi dhe me këtë lloj kabërcime shylberi që janë bërë tani të zakonshme, vetëm për qëllimin e vetëm që të merret pushteti, kanë rënë doktrinat politike. Ka rënë morali politik, edhe pse s'ka pesimi patur ndoshta asnjëherë, po as nuk arritëm ta krijojmë, vetëm thjesht e deformuam. Është mirë që në Shqipëri, në një moment caktuar më shumë besosh Arlind Qorin dhe nuk po bëj fushat për të, i cili ka një doktrinë caktuar, po dhe i qëndron asaj, sesa njerëz të cilët bëjnë kompromise të shëmtuara, të shpërfytyruara politike vetëm për qëllime pushtetit. Ka ardhur koha që e majt atjet e majt, e djathë atje dhe djathë. Dhe në Shqipëri, një herë të vetmet, kuptojmë kush janë të djathët dhe kush janë të majtët. Për zotin Noka kam dyshimet e mia, duhet ta pyes për këtë. Po. Do kesh rast besoj patjetër, kjo që. Nuk është se kishte fort me dëshirë zotin Noka të fliste për zotin Dajti, kam ftuar disa herë në program në fakt, të çuditshme, po. Ndoshta do ketë një moment ku do prononcohet. Duhet të jetë dashkë komod. Ka qenë komod kur ka arritur marrëveshjen, po komod për të folur publikisht nuk ma do mendja se. Duhet të jetë vështirë. Duhet të jetë vështirë. Edhe unë kam vështirë që ta komentoj që s'kam asnjë lloj ngarkese. A është ky një moment fushate ku nisim akuzat për njëri tjetrin? Kan nisur.